Në 27 vjetorin e vdekjes së diktatorit Enver Hoxha, fanatikët e sistemit nuk kanë munguar në përkujtimin e tij. Të ardhur nga disa treva shqiptare, ata kanë rrethuar me flamuj varin e Hoxhës, në krye të cilit qëndronte një foto e madhe e tij. Në vazhdon e debateve për rishkrimin e historisë, komunistët kërkojnë që emri i Enver Hoxhës të mos fshihet nga historia. Ai le ta zbardhi dhe le të nxjia të keqen edhe të mirën e saj, por ajo duhet të mbetet. Unë do të them se njëna epopeja me lavdishme ishte lufta nacional shqiptar. Ai është e vendosur në 29/1944 edhe deri në 1935. Asë në shqimtjet zhëtë bërë jashtë këtyre dy datave. Datë janë mundëshuar, ma nga 29 dhe 11 mundëshuar. Të gjithë rrugën e shokut e nderë nga fillimi deri në fund e kam ndjekur. Ka gabime të kjo rrugë? S'ka gabime, ku ka gabime? Edhe pas 22 vitesh demokraci, një pjesë e komunistëve mendojnë se sistemi i kaluar ishte ai i duhuri për Shqipërinë. Për kë i keni këto lule? Shokun e nderë, pa rrugë që për jetë e lavdi dhe për së tia. Vini çdo vit këtu? Do nderoj të rjetë. Pse? Po ka lënë gjurmë në shoqëri, bëri gjithë ato gjëra të cilat bërgjezia sot i mohon. Kimer me kujtuar një ditë si nuk vdes kur, për kur të kuptohet. Ajo që ra në sy ishte se këtë vit pjesa dërmuese e nostalgjikëve të Hoxhës ishin persona të moshës së tretë.